Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu ka prezantuar masa të reja anti-Covid për të bërë të mundur para ndalimin e përhapjes së koronavirusit. Komiteti Teknik ka vendosur ndalimin e qarkullimit dhe aktivitetin e bareve e restoranteve nga ora 20:00 deri në orën 6:00, nisur nga rritja e rasteve të infektimeve të reja në grup moshën 15 deri në 24 vjeç. Shkollat e mesme do të aplikojnë skenarin e tretë, pra ato online në zonat e rrezikut të lartë, ku përfshihen bashkitë Tiranë, Fier, Vlorë, Berat, Durrës, Gjirokastër, Lezhë, Lushnje, Pogradec dhe Kamëz. Sezoni i provimeve për universitetin do të zgjaten, për të siguruar kombinimin e provimeve online dhe në auditor për lëndët që kërkojnë prezencë sipas vlerësimit të MASR, duke zbatuar rreptësisht protokollet anti-Covid. Masat hyn në fuqi nesër deri më 25 shkurt. Është ekstraduar nga Italia në Shqipëri Marian Xhepexhiu, 33 vjeçari, është arrestuar nga autoritetet policore në Itali me qëllim ekstradimin drejt Shqipërisë. Në zbatim të urdhër arrestit ndërkombëtar të nxjerr nga zyra qendrore kombëtare Interpol Tirana, pasi gjykata e rrethit gjyqësor Tiranë e ka dënuar të shtetas me 4 vite burg për veprën penale plagosja e rënd me dashje. Autori ka plagosur me mjet të fortë një shtetas duke i shkaktuar dëmtime të rënda. Ditën e sotme kanë dalë para gjykatës tre infermierjet Sheqërie Koçi, Mira Bushi dhe Sidorela Çelaj, si dhe sanitaria Rukie Hoxha, për shkak se akuzohen për bashkëpunim me tyre Al Dervishajn për të marrë lek familjarëve dhe pacientëve me COVID-19. Prokuroria ka kërkuar arrest me burg për të katërt akuzuara, të cilat pothuajse gjatë gjithë seancës kanë qëndruar me kokë ulur. Gjatë seancës, sanitaria Rukie Hoxha e ka mohuar bashkëpunimin me tyre, duke thënë se nuk është shoqja e saj dhe nuk ka marrë asnjë lek. Si jam shoqja e tyre, nuk më ka dhën asnjë lek, kam 37 vite, punoj me ndeshmëri, shprehur Hoxha. Detajet të reja janë zbuluar nga një ngjarje në Lushnje, ku një 44 vjeçar hyri në banesën e një 20 vjeçareje dhe tentoi që ta përdhunonte. Sipas informacioneve për mediat, bëhet fjalë për 44 vjeçarin e identifikuar si Besmir Hyslari, i cili ishte i sëmurë mendor. Para se të hyjë në banesën e 20 vjeçares, ai kishte konsumuar alkool. Ai është parë nga familjarët e vajzës, të cilët kanë thyer derën për të hyrë brenda. Ata thanë se 44 vjeçari ishte i dehur. Pas ngjarjes, Hyslari është arrestuar nga policia. Modelja e njohur gjermane, Cassie Ellen Hart, ka kryer vetvrasje në moshën 25 vjeçare. Cassie Ellen Hart, e cila njihet për lidhje me futbollistin e Bayern, Jeremy Boateng, është gjetur pa jetë në apartamentin e saj në Berlin. Këngëtari i njohur Ardian Bujupi ka bërë një postim në rrjetet sociale ku ka treguar se kishte edhe një shoqëri me modelin e njohur. Ati i duke e pabesueshme vdekja 25 vjeçares në mënyrë krejt të papritur. Nuk mund ta besoj, por më duhet ta përballoj. Cassie ka ndërruar jetë duke kryer vetvrasje, ndërsa kemi qenë duke folur këtë ditë për projektin e ri që donin të bënin bashk. Ajo ishte plot me energji dhe vetbesim. Kjo ka ndodhur nga njerëzit që të gjykojnë dhe bullizojnë në çdo moment. Diçka duhet të ndryshojë. Vdekja e saj duhet të jetë një mësim për të gjithë, si vdekja e princesh Dianës. Pusho në paqe, Angel, shkruan Bujupi.